Me nisjen zyrtare të sezonit turistik, në Durrës hapen dhe qendrat shëndetësore verore, të cilat ofrojnë ndihmën parësore për pushuesit. 5 qendra shëndetësore verore janë tashmë funksionale që prej 1 qershorit. Për këtë sezon është hapur dhe një qendër e re në zonën e Hamallajt. Drejtoresha e Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor, Aurora Hyka, tha se të gjithë qendrat janë të pajisura me pajisjet e nevojshme për të ofruar ndihmën e parë dhe kujdesin shëndetësor bazë dhe kanë mjek dhe infermier me turne. Aktualisht jemi të pozicionuar në 5 postacione, 4 prej tyre janë ekzistuese: Shkëmbi i Kavajës, Plazhi i Madh, Curila, në zonën e Gjirit Larsit dhe me iniciativën dhe mbështetjen e Ministrisë së Shëndetësisë, ne kemi një qendër të re në Hamallaj. Ne kemi një staf i cili është rekrutuar me shumë seriozitet, pas një thirrje që është bërë publike nga operatori qendror i kujdesit shëndetësor. Praktikisht përzgjedhja e tyre në radhën e mjekëve është bërë me shumë rigorozitet. Të gjitha qendrat shëndetësore janë të pajisura me mjek edhe me infermier, janë të mbuluara të gjitha turnet me një bashkëpunim shumë të mirë edhe me 127-ën apo urgjencën kombëtare, me spitalin e Durrësit dhe me një mirë menaxhim dhe në rastet e shoqërimit të pacientëve nga qendra shëndetësore deri në spitalin ose në ndërtimin e tyre për një shërbim më të specializuar dhe më të detajuar pra spitalit të Durrësit. Plot 2500 vizita janë kryer në këto qendra shëndetësore, sipas Aurora Hyka, vetëm në muajin e parë të shërbimit. Ajo çfarë dihej edhe pritej ishte që do nga dita në ditë të kishim një rritje të numrit të vizitave. Sot flasim, nëse më lejon të them edhe një shifër, prej gati 2500 vizita nga data 1 qershor, ku afërsisht 800 prej tyre janë pushues të huaj. Sigurisht në zonën e Shkëmbit të Kavajës edhe Plazhit të Madh është numri më i lartë i vizitave. E pritshme dhe e ditur, tashmë është bërë traditë, ku e kemi pikun apo kulmin e rasteve të shumta. Diagnozat janë relativisht të njëjta, rastet e pickimeve nga peshqit, alergjitë të ndryshme, fraktura, mjekime plagësh, përkejsim të diagnozave në radhët e smurëve kronik, por që menaxhimi mendoj që është bërë shumë mirë dhe në rastet kur shihet apo shkohet e nevojshme nga ana e mjekëve, shumë raste për tyre shoqërohen edhe në spitalin e Durrësit. Me 5 qendra shëndetësore verore ofrojnë shërbim 3 mjek dhe 3 infermier 24 orë në 7 ditë të javës.